Shan po sa të duash, me të fundit jam larë, me të fundit fare. Mila të shtrys po fundit. Ato që na sollën. Po ku i ke ti? Ua, po i kam po, ato që na sollën. Ç'është ajo? S'kam gjë. Edhe nga një me atë shampo e mbetur laj dhe trupin ose me banjo banjo skjumën laj dhe kokën. Të kundërt. Se them derisa jam la me sapun. Unë në dush bëj gjithmonë të njëjtën zhurmë. Me sapun kallupin e rrogozhinës. Vetëm kështu laj. Sot. Ajo yll. Sot. Tjetër çka kemi një gjë kështu ekstra? Mendoni që kemi kemi ditë edhe pas po, ditës sotme. I shënova. Ë Po shyqyr kena. A çuket i shkruajte? Po. Po karkalec thellësie? Karkalec thellësie. Sa? Po 34 copë. Boje, boje. Shënoj të lutem. 34? 34 copë, karkalec thellësie. A ça qejfi, po të vijë ajo. Nuk do mbeten, është e sigurt. Sa mirë. Po mirë, neve ta bëjmë. Po ai më do të vijë si Po po ja 35. Na ti se pëlqeva atë, apo e pëlqeva? Se 34. Po, jo, ai kur i thu thellësie duhet thellësia, jo ashtu. 35 pjesh. Po, po, po. Jo karkalec Afrike, po karkalec shqiptar thellësie me pasaportë. Tani tjetër kemi gjë tjetër? Ai refugjat karkaleci i Shqipërisë. Peshk do merrni këtë javë? Nuk e di, fol me specialistin e E pra për peshk, e pra të po e pyes. Jo merluc. Merr merluc edhe do ta gatuj unë. Po. Po. Sa? Po le, po le mos ta bëni dhe neve pjesë të inoteve të juja tash të hamë merluc, se ke ti inot me mozën. Atu bofsha tash pa zotin. Dakor, bën barbun. Mos e gat Nuk kam mund të zihem me ty, unë barbun, barbun. Barbun. Do zihem se do e ha të ftohta. Barbun. Me shojz. Me shojz. Për te shakas, për te shakas, unë do kisha qef të provu pak salmon. Uy, yes, Romirio. Ta gatuj unë, me salmon. Me një kile. Ai merluci... Aman, se salmoni është i rezervatit, është i gjithë i dhjam. S'është i mirë. S'është dhjam, salmoni. Ma merr një kile merluc mua ose barbun. Një kile vetëm ti? Po, jo, jo, hajnë unë, hajnë unë. Hajde ky. Për salmon. Atëherë, Atëherë, merr një kile salmon, një kile merluc. Unë dhe Ose barbun, edhe barbun e hajmë. Merluc apo barbun? Barbun me qef barbun. Ça të gjejnë, o merluc o barbun. Merr dhe gjysë kile barbun. O sa qef, jo, i kile. I kile, se jemi 7 veta. I kile. Kam pas një grënë tropoj. Ka gjë tjetër? Specifike që kemi? Verdë bardhë, kuqe. Shënova. E shënove kot i erë verë franceze. Bëra 4 shishe verdë bardhë, 4 shishe verdë kuqe. Unë dhe atë e një vakt, çfarë thotë? Po jo, pra, po do na sjellin dhe vetë ata, tani. Mirë, mirë, ja. Po s'po flasim vetëm për, ne kemi javën përpara. E di pra, po tani 8 shishe, s'kam Na bëj dhe i litër raki kumle. Sa isha tu e mendu. Ose në qoftë se nuk gjen kumbull, Dëllinje. thuj manaferre. Dëllinj, dëllinj. Jo, po ftoj. Shumë e shtrenjtë plak ajo që po kërkon. Kumbull, O rrush o kumull. Kumull, kumull. Dëllinja është e mirë. Gjë tjetër? Jo, kaq. Prit, prit, prit. Vezë nuk po marrim se kemi shumë. Jo, kemi. Një sot buke na merr se Janë dy s'ka. bikerina aty plot. Shkruaj te dreka e peshkut aty, botarga peshkut të freskëta. Qa është kjo më? Botarga. Vezët. Vezë. Janë ato vezët. Po, Vezë. do na dali buxheti Sa? neve për të tëra këto? Sa? Gjysë Sa? kile. Gjysë kile. Ne kemi bo buxhetin aty. Po, Botarg, vezë, bëja në klapa vezë se nuk e kuptojnë botarg. Punon te prapa ekspresi Botarg, jashtë. vezë, Çfarë peshku bën zemër? të Ku shkosh ka freskëta. gaj mos harro. Mundësisht Të lavrek, lutem shojze. brysin e kafes, brysin e kafes. Merluci ose koce. Qyqa u bo libër. 500.000 lek nuk janë pak. A thu? 500.000 lek. Okej. Me Prit tani, 500.000 sa lek të marrim nuk një shkon gjë asgjë peshku në që ale. me vlerë. Sot. Aliçi As marinate. diskutohet. Që kam shënuar. Ah, bravo. Aliçi sotosale. Po. Të kripura. In what? Që veç me ushqim. Të shkruaj rrotën e madhe të parmixhanit. Dhe atë shërë, thikën, qa është ajo që e pret. Tani. Që ta bëjmë pastën aty sipër. Sara, vej gjysë kile bamje, se kush e Po, di. na ka morë molli. Një, që gjysë kile jemi 7 Po kam frikë se mos është shumë e shtrenjtë. Bëhet me oriz veçantë, shumë mirë. Bëj një kile të mirë jerë. Një kile po. Me mish viçi apo me mish qingji? Me mish Kemi mish bëhet ajo, po, ha, kemi. Ka dhe mish, a? Duhet me e konsumu. Ka kemi të se pa bja mos bëmë, ta pastrojmë. Ta pastrojmë frigoriferin. Ma mirë le të ngelim për të hëngër e hajmë një gjë tjetër se sa të ushqime këto. Te këto bami do asistoj dhe unë se Kos do merrni? Ashtu. Ej, po. Kos do merrni? Po me dy shishe tja. Me gjithë se o shishe, dy shishe gjysmë. Po A të marrim apo jo? Me emër 4500 sa bën? E në qumë. 1500 lekë. 1500. Po i bën furrë një çfarë që sa që ka shtuar? Jo, 2000 lekë i doni bë. Pentola. Qumësht sa do? Jo tre. Unë me çmimet jam kështu. Dhe mami skuq pak dhe i bën. Po shumë pak. Po më pëlqen edhe kur domethënë te pjata bëhet edhe pak oriz veçantë. Domethënë janë ato. E ma. Më pëlqen shumë. Ka. Domatet freska do marrim. Cigare, wow, cigare? Zero. Jo. E, e arritëm kësaj dite. Unë kom thonë ty, ai sa ke marrë ti, ti hap tabakinë. Tabakinë sa... Shikon ditë vështira. Shumë mirë ke po. Mish s'po marrim. Pulë do marrim? Vallaj, sa pulat marrim? Marrim tre pula? Po më duket se kam. Jo nuk i dua, merr. Tre pula pra? Pa, po. Merri se ndoshta na e shtyn deri të hënën, jo këtë tjetrën akoma. Thonë, e di si është puna, botrori, botrori po shko shumë keq, po ec. Shto, S'ka shto dhe interes. javë tjetër dy. Edhe s'ka për pas të vërtet interes dy javë të para, se do jenë kështu ne që... Jo, e në që presin kërë Letër kuzhine kemi? Ajo ngjyra Letër kuzhine, Qa kush është kjo? është letër kuzhine? Ato të ndaja, rrota Po, pra, të po. ndaja. Po kapi dy top. Uj, herë më humbi. Po mirë më kemi letë. Shku derisa e gjeta. Dy ditë rresht derisa e kam gjetë. Po më merri një dy. Okej. Antidjers, ka nevojë njeri? Jo, kemi. Okej, dy po e shënoj. Dhe se mere një takim për muajin gusht, si bie. jo, më jo se për shaka. Do ta shënoj. Po jo, më jo se lejmë. A po të lutem. Po kam dy. Pas dhëmbësh do je ti vis? Po, po, të lutem. Një apo dy? Po, një e përdorim të dy? Marrim Po. dy? Marrim dy të Forcët e përdorim Merr shtatë. dy se e përdorim shtatë. Ose merr tre se njërën ta morë me vete në shtëpi. Duke dalë. Ne Edhe du gjysë po po qe. Ne du po pazar. Furç dhëmbësh do njeri? Mami, qa do ti, mami? Unë e du një. Gjysë sapuni, shampo të përdorme. Furçe dhëmbësh njërë sikur sa i marr. Shkumroja? Që pa, ja, ja. Ja. Pa, s'pa e rrugë këtë javë. Se po e mbani dorën sikur jeni në nominim, se s'po e kuptoj. Ne kështu jemi gjithmonë. Të e Nominimi tensionuar. unë e Sara, mos harro. Po jo, jo, sikur po bëjmë tani. Nëse. Brisqe, në? Nine. S'pa e rrujmë këtë javë. Pambuk Java për funit. Pambuk për veshët. O, që të ka bo shumë afort sot. Ja shkuma. Sot të lëndë vjen gjyra e Kujdes. vetë. Si nisi që Soni, tampon? Jo, kemi. Jo. Biskota. Sot dush nga. Kur Dilja jam do jetë, këtu. sot po më dhem shpina se ja, u, jam shty fort e kam ra beb. Shampon vetëm një kolor që më ke thonë, Sara. Po mund ta porosishe dishish. Si ta pres? Po more Lea mu nga briskun dy ja. palë mbathje smoll se mbin gjitha nga që jam Po pse? Thash pra zjo. Po sa shumë fare. Po. Po jam me tapa unë, në vesh duhet më prekësh, ta A, thash jo, edhe se mbrëm. vetëm zjo. S'te mbrëm. Mbrëm, të thash, në qofë se vjen dhe më... Jo, jo, se, jo, e shton tani këtë gjë. O, Zot i madh, a kisha Romirio në afër, Po dhe pra, thash, në çpo, ja dhe do ta preka ti- pyesim tani. Sa të marrë Po, more, buxheti. dhe jo, po ti s'më dëgjon, më nuk e di pse. Nuk e- Unë sa herë të flas ti s'më dëgjon. Do pyesim Romirin. Po pyete pra se e kisha di Ro, afër. po e se s'du tani kështu. Dhe Kur të të- thash, dhe të thash që po të më... Jo. dhe të- O, sa, sa kokë fort je. Ke thënë Merr vetëm gjëra dua gjithmonë. zgjou, Soni zgjou. Po pra, po. Dhe Jo, e shtove sot. E Festove sot? Jo, sepse unë ashtu ta bëj zimin edhe ty. Po pra, dakord, po e shtove sot. Po Edhe unë jam shumë shumë korrekt, shumë preciz ke ajo që thua. E kisha rënë mirë jo në afër, edhe e preka të gjurit dhe thash vetëm që se më thotë Soni, zjo, Jo. kaq. Se ke thënë me prekje. Shumë kokëfort. Je shumë i mirë, po je shumë kokëfort. Po se ke, po dash, po dëgjon. Nuk, nuk e, kemi dëshmitarin, do ta pyesim pas pak. Po, patjetër. Hajde se duhet ndrohemi, se na u tha. Qep të Ça më ka thata. bo poni sot. Se di, merë i Qep s'ka, kile. more. I kile.